Përshëndetje, miq. Sot në këtë video do t'ju jap dy teknika për të cilën do ju ndihmojnë në kuptohet në rrugën e zimit dhe të udhëtimit të shpirtit. Dhe teknikën e parë për të cilën unë do flas është pikërisht për vizualizimin. Kuptohet që vizualizimi është ligji i universit. Dhe për të kuptuar këtë, ju duhet të dini që ka të bëj pikërisht me atë që ju jeni, ose më saktë janë tre fjalë të qenurit, të bërurit dhe të pasurit. Pra çfarë do të thotë? Të qenurit ka kuptimin pikërisht që unë jam, pra ju jeni. Të bërit ka pikërisht me atë që ju po bëni diçka dhe të pasurit pikërisht për atë që ju keni tash, pra e keni. Gjithçka ka të bëj pikërisht me atë që kjo është bërë. Pra çfarë do të thotë që është pikërisht me momentin prezent, pikërisht me momentin për të cilën ne jetojmë. Duke qenë se kjo ka shumë rëndësi për arsye, janë dy fjalë. Është e para që ka të bëj pikërisht duke parë veten tuaj, pra pikërisht me ne, me personin ton, me veten ton, dhe së dyti është pikërisht që ne nuk duhet ta përjashtojmë veten, pra për atë që ne pikërisht kemi dëshirë, pra duhet ta përfshim veten. Pra pikërisht vetja jon dhe e tashmja, pikërisht për atë që ne dëshirojmë. Kjo është që ju gjithmonë të keni parasysh që të mos bëni, nuk ka gabim apo mirë, por është një gjë që kur duhet me, do të thënë që të filloni të vizualizoni, kuptohet që është pikërisht imagjinata juaj si një film, duke përfshirë veten dhe pikërisht dhe duke e ndjer atë që pikërisht kërkon. Me të tashmen, pikërisht me atë që ju jeni. Por që të vizualizoni, ju duhet të kini parasysh që kjo ka të bëj shumë me syrin e mendjes, dhe kuptohet, kjo është ajo që do me të më përdoret pikërisht syrin e mendjes, jo dy syt, sepse dy syt janë që kuptohet shopin gjithka, dhe prandaj mbyllen sepse pjesën ndërmuese të atë që ne imagjinojmë ose e shohim është pikërisht ka të bëj që ne e shohim veten në hapësirën e këtij universi të mrekullueshëm. Pra gjithçka, ndërsa prandaj dhe ju tashmë jeni të ditur që mbyllin syt sepse është kuptohet është një nga pesë shisat e do me thënë për të cilën ne jemi mësuar në kohën e parë, për të cilën janë dëgjimi, shikimi, nuhatja, shijimi dhe prekja. Ndërkohë, ku ne do me thënë lidhemi me shpirtin dhe pikërisht është dhe ajo që neve jemi të lidhëm me pjesën kuantike, pikërisht me shpirtin tonë, me primëmarjen, me zemrën, që është ajo që ne ndjejmë në zorët e brëndshme. Si ta kuptoni, unë do t'ja pak një shëmbull, sepse unë do të shpjegoj pikërisht se çfarë që të kuptoni imaginatën vetvete, është që për shëmbull në qofë se ju doni të imaginoni diçka që për shëmbull, po marë një shtëpi, ato më tënë që imaginon që do ke dëshirë të kesh një shtëpi të mirë. Okej, edhe pikërisht për të imaginuar këtë shtëpi të mirë, kuptohet, do të përfshish veten, do të imaginosh këtë shtëpi, do me të si ti mendon. Të dini një gjë që ku neve zjohemi, pra lidhemi me shpirtin, kjo është, nuk është e mundshme në fillim, për arsye, unë do t'i jap teknikën e dytë se si të veproni, por të dini që ku ne kemi qenë fëmi, kuptohet, ose ju keni fëmi se jeni, fëmit
imaginojnë, pra, në qofë se ti të regon diçka, të pas, edhe fëmija e imaginon atë që ti të regon, pra, jep një imaginat. Kështu që të gjithë ne kemi patur imaginat të shpirtat të mrekullueshëm, por problemi është që si neve pikërisht ta sjellim këtë imaginat, pikërisht kjo kuptohet me praktikë. Mendoni kur ju filluat klasën e parë, pra, filluan të mësoni abetare, ngërmën a i shtelit, sigurisht jo, por u bën disa orë mësimi që e mësuat. Pikërisht edhe me vizualizimin një gjë e tillë është, pra të keni parasysh që në qoftë se siç mora rastin e shtëpisë, kjo do të thotë që të marrësh, domethënë këtë një godinë ose një shtëpi si e do dy katëshe ose apartament ose më të thash, pikërisht ta imagjinosh të tillë duke parë për shembull nëse del në jashtë sepse ka ndërtesa, ka banesa, e shef diçka dhe e mbyll syt dhe fillon edhe të gjitha ato, do me thënë që ka për shumë dritare, nëse qëfar ka për para e zëmë një shtëpi, një kache, e cila ka një borë për para, ka lullet, ndoshta ka pemë, shkallët për të shkuar, si e ka derën, si e ka dritaren, si është një kache ose është dy kache, pra si të thuash me detaje, pra me qëllim. Dhe këtë e bën për shumë duke e praktikuar në mbyllë sytë, dhe imagjino për shumë dera, e zëmë, është dera, ose e lyër me bojë të bardhë, ose, pra, si duke imagjinuar në bëllë sytë, edhe në zire në pamje dera, tjetër, bëje disa herë. Kjo është me praktikë, të jeni të sigurt në qofë se ju doni pikërisht për të mbushur pavit të dijen mendore, sepse kjo është pikërisht për ta bërë zakon, ju diçka që duhet ta përfshini veten, dhe ndërkohë duhet ta keni si ide, pra kur do të vizualizosh pikërisht ta ke si ide se çfarë është shtëpia, dritaret, si është kur do të hysh brenda. Ndërkohë në momentin që hap derën, që hyn pikërisht brenda, të shohësh për shembull e zëm, tre dhoma i guzin se në Shqipëri kështu ose i dhomë me guzin, se në Shqipëri kështu janë shpirtat e mrekullueshme, se unë në këtë rast po bëj një çik pikërisht për t'ju sjell pak humor, por e kam fjalën në një shtëpi e cila ka disa dhoma, kuptohet dhomën e gjumit, dhomën e pritjes apo dhomën e ndenjes, pikërisht atë kur di kuzhina e të tjera, dushin, banjon, korridorin, pikërisht duke i parë këto, pa ka shumë të kesh një ide. Nëse ju nuk e keni idenë, pikërisht kjo është sepse ju jeni akoma të ngarkuar dhe unë do t'jap teknikën tjetër, pra jeni të ngarkuar, nuk jeni akoma pikërisht lidhur pikërisht me shpirtin tuaj, pra jeni të ngarkuar me mendjen dhe kjo ju pengon. Pra shumica nga ju, ndoshta, unë shpresoj që ju që më shihni jeni pikërisht të zgjuar dhe të lidhur me shpirtin, por para ca ditësh unë mora një shënim nga një person i cili, do me thënë, ishte një mrekullisë e pyeti që si mund të lidhe me shpirtin. Edhe unë i ktheva përgjigje dhe i thash boll që ju pyetët pikërisht që doni të lidheni me shpirtin, ju tashmë keni filluar të lidheni me shpirtin. Pse është kjo? Sepse në momentin që ne pikërisht pranojmë diçka, pra e pranojmë, është ajo që është shpirti jonë, është vetja jonë. Dhe këtë këshu mereni edhe pikërisht për të programuar pavit të dijen mendore, pra në ndërgjegjësimin, është pikërisht që ne duhet të praktikojmë dhe kjo është vetëm me praktikë. Pikërisht është duke e parë veten në këtë godinë, duke e hecu për shumë në koridor, duke e hecu pra e shem veten, kjo nuk do të thotë që ju do ta keni, do të thotë është si një film, nuk do të jetë si një film që e shef për shumë direkt me dy sytë,
nuk, nuk është, do me thëmë, por e ke atë imazin që e she veten duke ecur, për shembull duke ecur dhe duke patur dhe ndjenjë, sepse kanë bërë ndjenja, të jeni para, të i keni parasysh, jo vetëm që të shikoni veten, por dhe të ndjeni, pra, sikur e jese, kjo është, pra je me momentin, ekziston, e ke, e kjo është vizualizimi, që gjithçka është bërë, pra fut veten, e ndjen dhe kjo është bërë. Tani, pikërisht, kjo është në praktikë dhe që t'jeni, që t'arrini, pikërisht për atë që doni e zëmë për të vizualizuar shtëpin, ose një makinë, për shumë makinë të futesh në makinë, ta shofës vetes që i jep makinës, pikërisht me detajet, çfarë tipi makinës është, e zë me kuqe, kur hynë për shumë në makinë, si e do, pra si e dëshëron ti tjetër në momentin i jep makinës, sepse e prek me duar, pra i jep, e bën tjetër, duke qënë se je, do me thënë, e ndjen atë që gjithka, do me thënë, në lidhje me ku je në makinë, do të thotë që ti përdosh shisat, sepse tash janë 5 shisat, dhe ndërkohë dhe ndjenjën, duke, sepse je në makinë, shikon, ndërkohë prek timonin, dëgjon, se dëgjon pikërisht, duke dëgjuar muzikë dhe një muzikë të bukur, për të cilë ti jep një ndjenjë të mrekullueshme, dhe kjo, pikërisht, kjo futet në pavej të dijen mendore, dhe ky është qëllimi që e bën fakt. Tani imagjinata kuptohet, si ta kuptoni, ose vizualizimi imagjinata ka të bëj pikërisht me atë që e shi, çfarë ti shikon dhe çfarë ti ndjen. Sepse në qoftë se kjo ka të bëj me këtë që kur ti e shikon, do të thotë që ti je pikërisht me, pra je zënë me momentin, po e shikon në moment, dhe kjo ti je pa të ndjenjën e mirë, pikërisht, kjo është që je prezencë dhe ndërkohë e bën pikërisht duke e imaginuar dhe duke e ndjerë, ti e bën fakt dhe do të vi një moment që pikërisht duke i dhënë ushqim pa vetë dijes mendore me atë që do të thënë un jam, sepse duke qenë se duke thënë që un jam, pra je prezencë për çfarë ti do, ti e pohon, pra që ti je, e pranon, e pohon që ti je. Ndërkohë duke i ndjerë dhe emocionalisht ti mbush të gjitha qelizat e trupit dhe ndjen atë kënaqësi që e ke, e ngop shpirtin, e ngop dhe duke qenë se jep një mrekulli, kjo është që punon pikërisht ligji i vizualizimit, pra ligji i tërheqjes, sepse është edhe kjo pjesë e ngop veten, dhe unë ju kam bërë një shembull. Mendoni shpirtat të mrekullueshëm sepse e ngop veten. Mendoni pikërisht me frigoriferin. Kur ju e keni frigoriferin bosh, çfarë bën mendja juaj? Mendja juaj kërkon, domethënë ta është mendja. A ti mund mos kesh uji, por është mendja që do. Dhe kur e ke një frigorifer bosh plot, edhe sikur ti të kesh uji duke e par plot, ti nuk e ke atë, do të thënë pikërisht është të gjitha këto janë ato që bën mendja. Pra për sa kohë do të thënë i rrihet me mendjen, pikërisht ju nuk mund të vizualizoni, po për të qetësuar këtë unë do t'ju jap teknikën e dytë. Të keni parasysh që kjo është që ku ne vizualizojmë, është që neve jemi të lidhur me veten tonë. Dhe pikërisht kjo nuk ka të bëjë me atë që pikërisht ku neve imagjinojmë, ne duhet të lëvizim pikërisht në hapësirë, për shembull, e zëm që do të shohësh një shtëpi. Kjo shtëpi është në hapësirë, është pikërisht në universin tonë, që quajmë Zota, krijesa, sepse gjithçka ekziston. Dhe kjo është që kur neve duke përfshirë veten, nuk bëjmë gjë tjetër, pra nuk i themi vetes, si që thot mendja, që unë do ta kem këtë shtëpi, unë do të bëj çështë me mundur ta kem këtë shtëpi. Sepse për sa kohë e kuptohet shpita të mrekullueshëm, çfarë arritëm me mendjen,
do me thënë, ne që jemi sot, por edhe prindrit tanë, ose unë deri më sot shpirtat të mrekullueshme, çfarë arrita nga jeta. Pikërisht, unë do dalë në pension dhe do dalë si gjithë të tjerët, për do marë atë pensionin për të cilën ma jep pikërisht, se kështu janë rregullat, institucionet, qeveria e të tjera, pra shoqëria. Por, unë tani kam filluar pikërisht duke u lidhur me shpirtin, unë kam shfaqur këtë mrekulli për të cilën unë e imaginova kur u lidha me shpirtin, që si unë vuajnë dhe shumë të tjerë dhe unë do të ndihmoj. Dhe sot shpirti mrekullueshëm është i shfaqur, pse, sepse unë dëshira që ishte e zemrës time, se u lidha me shpirtin, u lidha me zemrën, dëshira e zemrës është ajo që edhe pse unë nuk isha gati, unë i thosha vetes që do të hapë, do me thënë, e ushqeja veten, unë jam një youtuber, unë jam edhe çdo ditë shpirtët të mrekullueshëm, në donit pikërisht arrini rezultat, ju çdo ditë duhet të jeni me fjallën, unë jam, pra duke jetuar me momentin, duke qenë i gëzuar, duke qenë pikërisht mund të thua, o Diana, si t'jemi i gëzuar, unë kam shumë probleme. Atëherë shpirtat të mrekullueshëm, në qofë se mendojnë që ke shumë probleme, ato do të të rreqësh. Pra ndaj ju duhet jeni optimist, edhe pse në cep nuk në shkon, sepse jeta e tillë është herë me hypje, herë me ngritje. Pra, kur nuk do të thoni, unë do të kem këtë, unë do të dua atë, unë dua, fjala është, pikërisht është unë e kam atë, unë jam e aftë për të bërë, unë, për shumë, më situaj, lejoje, për shumë, sepse ne të varfër jemi shpita të mrekullueshëm, për deri sa ne kemi ndjekur, ndo me thënë, ato që kanë bërë të parët tanë, nga pavet të dia, edhe ne jemi të varfër. Sa do thotë kjo? Kjo nuk do të thotë që ne do jemi materialistë, por në fund të fundit ne kemi shansë për të bërë të pasur dhe sot në këtë mrekulli gjithçka ekziston, vetëm ti themi vetes pikërisht të varfrit stop, un jam i pasur, mendojnë shpirtrat të mrekullueshëm. Gjithmonë, dikur me jetën e parë, unë blia lotarie dhe, okej, herë merja diçka, por nuk kam marë, mirë që merja të paktën paguaja e zëmë, 20 euro, merja 5 euro për diçka. Jo gjithmonë, ka dalë edhe biletat humbura në jetën e parë, dhe gjithmonë mi thoshe vetes, nuk pëlluj më se nuk më bije mua. Dhe, pikërisht, shpirtat të mrekullueshëm nuk bije. Ndërsa tani po luaj, por është ajo mrekullia që unë biletën e marë, kam të pa diskutushme, qëfar, pra unë luaj, por e marë, për këtë t'jeni të sigur, por nuk është akoma, do me thënë, nuk dua ta them, sepse pikërisht ja kam lënë universit, universit e di se kur do ma shfaqja të, por unë e ndjeli, jam optimiste se do më bjerë një shpita të mrekullueshëm, dhe ja u kam thënë dhe doja u them, dhe gjithmonë dhe e shpre, në momentin që të më bjera e shumë e madhe, do ju lidhe, do ju shkruaj në YouTube, do bëj një video ka stile, që të jeni në prani, dhe gjithë ka do ta lidhemi, gjithçka do ta kryej vetme, dhe kjo është ajo që unë e pres dhe unë e kam tashmë atë. Pra unë ja kam lënë në dorë pikërisht universit. Kjo është që ju duhet të jeni pikërisht duke thënë unë jam, pra unë e kam, ju e keni atë, unë jam. Ju jeni, pra jeni në momentin, dhe pikërisht do gjë ju duhet të ndjeni, sepse kur ju e ndjeni, ju e afirmoni atë, çfarë do të thotë, ju e pusni në mendje. Mendoni që, si ta kuptoni, mendoni që ju shihni një film që japin. Kur e shihni filmin, e shihni me dy sy, kuptohet. Edhe që truri juaj e di, për shembull e zëm që pat një moment që u shkatrua një shtëpi, u shamp, e mund tjetë një. Edhe pse sy tuaj e pan që shtëpia u shkatrua, ti e di që në film ajo është abstrakte, sepse ti e di që është film,
por pavet të dia mendore e ka marat e ka futu që është shkatruar. Pra kshu është mendoni edhe në qofse ju pikrisht me zemër apo dëshëroni diçka të bëni. Dhe kjo është pikrisht dhe tani si ju duhet ta vizualizoni apo ta bëni, të jeni që çdo ditë me veten tuaj, sepse kjo është ju duhet të thoni që unë jam, unë kam dhe unë ndjej, pra ta ndjesh pikërisht emocionalisht. Tjetër është duke e bërë këtë, nuk bëhet gjë tjetër, vetëse neve programojmë pamjet të dijen tonë dhe kjo pamjet të dije mbushet me këtë mrekulli për të cilin në një të ardhme, pra nuk do i bashkangjitesin as kohës, pra do ta lëm të lirë në një të ardhme të jeni të sigurt që gjithçka është e arritshme. Kjo është të imagjinoni në qoftë se natyra, pra natyra ka nevojë për pikërisht për universin ose Zotin ose çfarë doni ta quani ju, pra natyra, sepse ka nevojë për vetëdia jon, pikërisht pra vetëdia jon, pa vetëdia jon ka pikërisht atë që duhet dy fjalë që duhet të kemi. Pra unë jam për atë çfarë ju thoni dhe unë jam për atë çfarë ju shikoni ose pikërisht pra kjo është sepse atë që ti thua, atë që ti ndjen, atë që ti shikon është e vërteta ju. Pra kjo është që të kuptoni që ju jeni kur ti do të bëhesh çfarë ti je. Ti je Zoti, ti je universi, pra ti sepse gjithçka është e krijuar, gjithçka ekziston dhe ne jemi bashkëkrijues, por që të bëhemi bashkëkrijues, pikërisht kjo është që ne duhet të jemi efektiv, pikërisht me çfarë ne themi, me çfarë ne shohim, me çfarë ne ndjejmë. Këto janë, dhe ju e kuptoni tani shumica e ju që ju jeni pikërisht arritur dhe e keni këtë lidhje me universin, ju jeni të aftë të vizualizoni pikërisht atë që shpirti ju thret. Dhe ku them të vizualizoni pikërisht si do ta bëni, me çfarë unë shpjegova tani, duke e parë veten për atë që ti dëshiron, jo për atë që do të shfaq video, sepse do të kem përfitime, siç kanë shumica, sepse jo të gjithë janë të lidhur me shpirtin, flasin dhe me mendjen dhe japin ato që din dhe sepse pjesa dërmuese pikërisht janë me, do të them, veprojnë me mendjen, por në fund të fundit kush ka interes dëgjon për pikërisht për ato që kanë interes, për ato që duan. Tjetër, imagjinata është pikërisht është si thua, është një ëndër e qëllimshme, pra e ndërron me qëllim, pikërisht me pozitivitet, pikërisht për të krijuar diçka. Dhe ju shpirta që jeni pikërisht e kemi arritur veten tuaj, ju duhet të imagjinoni për çdo gjë, sepse ju e keni këtë tashmë të energjinë, universi ja u ka marrë kurrizin, pra ju jeni të lidhur me energjinë të kozmike, pra me veten tuaj, me shpirtin tuaj, dhe kjo është pikërisht duke kjo është duke imagjinuar me pikërisht me dashje, pra me vetëdijen tënde, pra duke programuar pa vetëdijen, ju do të jeni çfarë ju doni të jeni, pra çfarë ju, pra unë do të imagjinoj dhe kjo është të jem pikërisht të jesh çfarë ti do të jesh, pra mbajni mend të jeni çfarë ju doni të jeni, pra të jesh çfarë do të jesh. Tjetër të bëni atë çfarë ju doni të bëni dhe të merrni atë çfarë ju doni të merrni. Pra pikërisht kjo është dhe kjo për të arritur këtë kuptoj duhet syri mendjes dhe pikërisht unë do të tregoj teknikën e dytë mbas kësaj, pra duhet përdorë syri mendjes për arsye sepse duke mbyllur syrin dhe duke parë ju jeni në hapësirën e pikërisht në këtë hapësirë që në paradajs, pra se kjo është ajo që imagjinon veten,
Por që të fillosh në imagjinim, kuptohet, ju duhet të jeni. Dhe janë tre fjalë që me të vërtet bëhet fjala si mund ta pikërisht çfarë si mund të shikoj ose si mund të marr atë që dua. Dhe pikërisht për të arritur këtë është ju si të mësoni, si ta praktikoni dhe pikërisht pikërisht syrin e mendjes. Por që të arrini për të praktikuar këtë me syrin e mendjes, janë shpirtat të mrekullueshëm. Tre fjalë të rëndësishme, mbajni mend. Rehatia që ju ndjeni, lehtësia që ju ndjeni, dashuri dhe gëzim. Dhe si ta përdorni syrin e tretë, pikërisht, mbajni mend. Është rehatia, pra komfortabiliteti, si e ndjen, rehatia për ta bërë diçka. Lehtësia, a është e lehtë për ty? Kuptohet në qoftë se ju nuk keni, do me thënë dhe shajo që nuk e keni idenë, si mund të bëhet e lehtë? Pra, duhet pra, të mësoni, pra çdo gjë është me praktikë. Dhe e treta është pikërisht, pra gëzim, dhe dashuri, vetëm këto të treja fjalë është ajo që ju do të imaginoni dhe do të vizualizoni. Përsa ko ju nuk i keni këto, ju mund të bëni çdo lloj çfarë, sepse është praktik, por përsa ko nuk arrijet dhe nuk janë këto tre fjalë që e u thash, është me të vërtet, do me thënë, me praktik arrijen, por duke futur këto tre fjalë. Dhe pikërisht teknika e dytë që ju si të arrini është që për të arritur pikërisht në këto ne duhet të heqim të gjitha gjërat që ne nuk na shërbejnë dhe pikërisht për të qenë me prezencën dhe për të qenë me veten tonë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që hapi i parë sepse ka të bëj pikërisht me higjienën e shpirtit. Ju e dini higjienën e trupit, ju e dini se çfarë mendja thot, ju e dini dhe tjetrën që ju jeni zjuar, jeni lidhur me shpirtin dhe dini që dhe mendja dhe trupi, pra identiteti jon është shkatruar dhe ju duke ja lënë rolin shpirtit çdo ditë ju rriteni, duke ja lënë duke ndjekur shpirtin, shpirti ju drejton. Por që të jeni pikërisht për të ndjekur thëllimet e shpirtit, ju duhet të jeni me prezencën, ju duhet të jeni me veten tuaj. Dy fjalë, pra të jeni me veten dhe ta përfshini veten kudo me të tashmen. Hapi i parë për të bërë është pikërisht ju do të relaksoni trupin tuaj. Shpirtat të mrekullueshëm, në qofse ju trupi juaj ka stres, qofse trupi juaj ka dhimbje, qofse trupi, do me thënë, a mund të ezëm në këtë rast se janë disa mjete, pra i gjenaj, pra ta i tregoj, që tjeni se mund të shofin diko, shpikërisht dalja në naturë, frymëmarrja, meditimi, ndëgjimi i muzikës, ndëgjimi i të çdo lloj frekuencave të larta, pikërisht lëvizja e trupit, qoftë me prekje, qoftë me shtrirjen e muskujve, qoftë me veprimet e jogës, qoftë me shëtitje në natyrë. Tjetër shpirtat e mrekullueshëm, si ta qetësoni trupin, pikërisht për të qetësuar trupin, është ajo që ju duhet ta lëvizni, ta prekni, domethënë t'i jepni si të bëni një lloj për shembull nëse je në shtëpi dhe nuk ndjehesh mirë, pikërisht ti relaksosh muskuj, të lëvizë shpatullat, pikërisht çdo gjë të mos jetë tendosur, por nëse ke fytyrën të si thua të shtënguar, pikërisht relaksoj vetullat komplet në fytyrë, vetullat, sytë, hundën, gojën, veshët, pra një lloj skanimi, krah, trupin gjithçka të jetë relax. Por kur them relax, pikërisht me si bëhet, duke marrë frymëmarrje, duke vazhduar frymëmarrjen, e çon në qoftë se ke dhimbje veshi, për shembull, sepse ndodh, në qoftë se ke dhimbje veshi, vazhdo merr frymëmarrjen dhe pikërisht përqendroje mendjen në vesh. Bëje disa herë dhe kjo do të viqë juve, do t'ju pikërisht ajo, në qoftë se ke dhimbje të dhem diçka në kockë ose në krah ose në trup ose në tetash ose në organ, pikërisht shoj atje ku të dhem, duke marrë frymë, duke imagjinuar që pra e zëm, zemra është, duke imagjinuar zemrën, edhe duke çuar frymën
pikërisht në zemër, dhe kjo është shpirtat e mrekullueshme, në moment që e qoj e kam idenë në zemër, mua më vjen qeshja, sepse zemra ime është hapur dhe zemra ka të gjitha mrekullit, pikërisht shpirtat e mrekullueshme, çdo gjë arrihet në praktik. Të paktën, un kam bërë një video pikërisht si të qetësoni dhe trupin, është pikërisht, do me thënë që ta punoni 49 ditë, për pikërisht 2 herë në ditë, 49 dhe 96 ditë, besoni apo nuk besoni, kjo është në dorë, 96 ditë është një herë në muaj, një herë në ditë, besoni apo nuk besoni, kjo është ajo që ju qetëson, pikërisht ju lidh me shpirtin, ju lidh pikërisht, ju qetëson komplet, sepse ne nuk jemi as mendja, ne nuk jemi as trupi, por ne jemi shpirti që jemi në brëndësi, ne jemi vetja jonë, dhe ku ne jemi të lidhur me vetin tonë, me shpirtin tonë, kjo do të çojë në pikërisht në balancën e mendjes, pra në harmoni, mendime, shpirtërisht, emocionalisht dhe truperisht. Hapi i dytë, duke relaksuar, pra duke bërë frymëmarrjen, kjo ju sjell komplet në qetësi. Hapin i tretë, ju do të filloni të jini të vëmendshme, çfarë ju sjell mendja, çfarë shikoni, ose më dhe mund të shikoni, sepse dikush nga ju e ka arritur, imagjinon, pikërisht, ose çfarë ju vini ide, besime, në këto moment kapeni çfarë ju vjen, dhe mos i umbisni, dhe pyesin veten, pse ta solli, mund t'jetë një emocion, mund t'jetë një besim, mund t'jetë që të pikërisht jini të vëmendshëm, pra ta kapni dhe këtë, se çfarë është, sepse kjo është që do t'ju pikërisht, do të arrini në veten tuaj, do të lidheni për gjithçka, qoftë për të imagjinuar, qoftë për të shëruar, qoftë për të rritur. Tjetër, në moment çfarë shikoni, pikërisht në këtë moment çfarë shikon, çfarë ndjen, çfarë të vjen, pikërisht ndjeje ashtu si të vjen, dhe kjo është, pra këto janë hapa, mbajni shënim shpirtat të mrekullueshëm, dhe kur të hyni a në meditim, a ku do që të jeni, apo e bëni me dëgjim të muzikës së shpirtit, apo çfarë bëni, apo dilni në natyrë, apo më tetas, këto janë pak a shumë teknikat, ose ato që ju duhet të përdoni, sepse janë pikërisht për të ju ndihmuar. Dhe tjetër, pra, të ndjeni emocionet, sepse kur ndjeni ju liroheni. Kjo është një mrekulli shpirtat të mrekullueshëm, çfarë lloj do ju vjen në moment që ndjeni të shqetësuar apo çfarë ndjeni, ndjeje atë shpirti mrekullueshëm, dhe pikërisht hapi i pestë, duke qenë i vëmendshëm, ta observosh pse ta solli, dhe duke observuar pikërisht e zëm të solli një mendim, atëre janë dy metoda e para të pyesësh mendjen. Okej, pyet e mendjen, pse ta solli? Ose pyet e mendjen, thuaj, më sille, mbylli syt, merr frymë dhe thuaj mendjes, të lutem më trego çfarë mund më tregosh. Dhe priteni se çfarë do të sjellni jap, sikur që nuk do t'ju sjellni asgjë. Pra pse? Sepse ju jeni me vetëdijen. Pra në momentin që ju vjen diçka, observoje. Okej, hapi syt, merre atë çfarë të solli, shkruaje. Edhe kthej përgjigje që pse ta solli, për shembull e zëm, të solli natin ose të solli frikën ose më të tash. Tjetër është e gjashta. Çfarë do lloj që ju shifni apo ndjeni, ju do t'i jepni, do ta pranoni e para, ta pranosh ashtu si të erdhi, si e ndjeve, do ta falësh dhe do t'i japësh dashuri. A është e lehtë apo jo? Sigurisht, në qoftë se ti ke për shembull dikush të ka lënduar, ti e di që nuk është e lehtë, por shpirtit e mrekullueshëm do ta pranosh, duke e pranuar shëron veten, duke e falur veten, fal veten shërohesh, fal tjetrin lirohesh, dhe kjo është ajo që, dhe duke i dhënë dashuri, ajo nuk do të jetë më me ty. Ti je e liruar, ti je e shëruar, dhe kjo të bën që të rritesh. Tjetër e shtata, jepini dritë
të gjitha çfarë ju ndjeni që nuk janë tuaja, qofshin hije, qofshin besime. Kur them dritë do të thotë që bëhesh e ditur. Në qofë se ke e zëm, siç e unë kam dhënë shumë video, pra e zëm që ia juaja është që, siç ju të tregova unë që në këtë rast po flas për veten time, që nuk është në kokë kisha që si mund të le, edhe pse marrëdhënia nuk shkonte, si ta lë, do me dhe në shturp, shpirtat të mrekullueshëm, unë e pranova që nuk është shturp, duke e pranuar, e hoqa këtë besim, e ndriçova, pse është shturp në shpirtat të mrekullueshëm, asgjë nuk është shturp në këtë, këto janë ato që ne na kam programuar të tjerat, dhe prandaj gjithçka që nuk është e jona, ta ndriçojmë. Ju tash mi keni shumë gjëra, sepse unë kam dhënë shumë video dhe nuk mund t'u i dhem zgjatë në videot, pikërisht shpirtat të mrekullueshëm. Këto janë pikërisht teknikat, duke i dhënë drejtësim dhe duke i dhënë dritë pra ti komplet çfarë janë i ndriçon dhe kuptohet mbasi do t'i jepni për çdo gjë që bëni falenderim, sepse kur jepni falenderim, ju falenderoni veten. Dikush nga ju mund të përdori ëngjëjt për ndihmë, dikush mund të përdori si e trisni Zot apo univers apo kreator apo shpirtin tuaj, sepse jeni ju. Ju jeni shpirtat të mrekullueshëm. Por gjithsesi, të jeni të keni parasysh që nuk jeni vetëm, sepse ne që kur kemi lindur, ne kemi lindur me shpirtin ton, vetëm se në jetën e parë ne pikërisht u shkëputëm basi e djegu ajon dhe kjo na i bëri jetën të vështirë sepse ne morëm pikërisht me vete gjithçka që nuk ishte jona dhe tani me këto teknika apo me çfarë ju keni arritur pikërisht duke vepruar, duke qënë për atë që je, për atë, pra pikërisht çfarë thua, çfarë ke, pikërisht me atë që ke, ti jesh e kënaqur, pikërisht të bësh atë që ti ke mundësi të bësh, pra ta bësh atë që shpirti të tret, gjithçka është e arritshme. Për këtë ti jeni të sigurt dhe me mua mirëpafshim deri në video tjetër. Faleminderit.